nga ambjente gjigante të kështpit e mëdha. Kushtdo që e ton në shtetin e jugut Amerikan e ka dëgjuar thënjen se gjithë shka është më e madhe në Texas, për nga si përfaqa i është shteti më i madhë në shtetet e bashkuara, por edhe popullësia poritet. Is... Cilësia i e tesës është shumë e lartë këtu në Austin. Alex Bakes u zhvendos në kërë qytetin Austin të Texasit nga San Josea e Kalifornisë për vajzën e tia adoleshente most the kids that are in the Shumica e fëmijëve që janë në San Jose kur diplomohen duhet largohen prej andaj sepse është shumë i shtrenjt. E kuptova se në Austin ajo në fakt mund të zgjidhet të qëndronte për të shkuar në kolegj dhe për të filluar jetën e saj. Bakës është shembulli real i një rivaliteti të gjatë mes Texasit dhe Kalifornisë. Ato janë shtetet më të populluara në hapësirën kontinentale të Shteteve të Bashkuara. Të dyja kanë një lloj identiteti kombëtar, ndryshe nga çdo shtet tjetër. Si pas byrosë regjistrimit popullësis, Texas i kote fundit ka fituar garën e popularitetit dhe ndikimi do të ndije dhe në Washington. Për e të parë në historinë e saj, Kalifornia, një bastion demokrat, humbi një vënd në Kongresin Amerikan sepse popullësia e saj u të paksa teksa si me prirë republikane, do tjetë përfitua si mëj mafi të 50 shteteve, duke siguruar dy vëndet të tjera në kongres. Arsyeja? Kusmimet e shpive në Kaliforni u rritën shumë njerës u shvendosën në Texas. Texas. Migrimi nga shtetet e shtrejnëta si Kalifornia dhe New Yorku u rritë gjatë pandemisë dhe fall... shtetet që patën më shumë migrim vitin e kaluar, janë gjithashtu shtetet që panë më shumë migrim në vitin 2019. Pandemia thjesht e përshpejtoj këtë prirje. Një mërë i famshëm që u shvendos nga Kalifornia në Texas gjatë pandemisë është Elon Musk, bashkë të melu si kompanis Tesla dhe SpaceX. Kompanit e teknologjis, Oracle dhe Euler Packer dhe firma komerciale pasurive të patunshme CBRA, Të gjitha kanë zhvendosur se litë tyre në Texas i një orë për mjedisin misor në daj biznesit. Por kjo nuk do të thotë se ka një eksod masiv të bizneseve nga Kalifornia. Looking... Gjithë më shumë, kompanit po kërkojnë të diversifikojnë bazën e tyre të talenteve, dhe është e logikshme që këto kompanit kërkojnë diku tjetër për të vazhduar të zjerojnë mundësin e tyre për talente. Investitorët e huaj gjithashtu e kanë vënre Texasit. From... Kam punuar me investitor nga Malajzia dhe Nepali, Shanghai, Pekini, Gjermania dhe Italia, ma dje dhe qyteti Meksiko. Bakës thot se Texasi mund tjetë më i lirë dhe të siguroj një jetë më të mirë shoqërore, por sezoni i verës është shumë i nëzet krasuar me klimën më të butë të Kalifornisë verjore, e pasur me aktivitetet në naturë. I Unë ende kam shtëpinë time atje. E jap me qira dhe po mundohem të vendos nëse duhet ta mbaj sepse mund të dëshiroj të kthehem. Më ka marr malli për të bërë ski në Dbor. Ndërsa Bakës përballet me këtë vendim, ai do të shijoj aktivitetet në liçenin e Ostenit dhe përfitimet e tjera që ofron kostoja më e lirë e jetesës në Texas.